Bombardimet ruse kanë shkatëruar rreth 50% të kapaciteteve ukrainase për prodhimin e energjisë elektrike që nga fundi i marsit, sipas presidentit Volodymyr Zelensky. Ukraina i është drejtuar kompaninë amerikane energjetike Westinghouse duke i kërkuar ndihmë për zhvillimin e reaktorëve bërthamor të gjeneratës së ardhshme për plotësimin e nevojave të energjisë elektrike. Përpara agresionit të Rusisë në vitin 2022, energjia bërthamore plotësonte gjysmën e nevojave të Ukrainës dhe Kievi varej nga Moska vetëm për karburant dhe shërbime bërthamor. Lufta i dha fund tregtisë mes dy vendeve. Presidenti Zelenski tha se që nga fundi i marsit, sulmet ruse kishin shkatëruar rreth gjysmën e aftësisë së vendit për të prodhuar energji elektrike. Në centralin bërthamor Khmelnytskyi në Ukrainën perëndimore, punonjësit po ndërtojnë dy reaktor të rinj bërthamor me ndihmën e gigantit amerikan të energjisë, firmën Westinghouse. Ndërtimi i një reaktori bërthamor kërkon 5 vite dhe ka një kosto prej 5 miliard dollarësh. Ndërtimi është një proces i gjatë, por furnizimi me energji të përftuar nga centralet me gaz, nga dielli era dhe bioenergjia, kjo është diçka që mund të zbatohet në afat të shkurtër dhe do të ndihmojë gjatë sezonit të dimrit, thot Stefan Kushnir, drejtues i bordit të centralit bërthamo. Centrali Khmelnytskyi do ta zëvendësojë Zaporizhia, duke u bërë centrali më i madh bërthamor në Evropë, sipas gazetës Kiev Independent.